Në Durrës kanë humbur jetën. Amelia Lala, 8 vjeç. Esiela Karanca, 8 vjeç. Bajram Hajdarmataj, 54 vjeç. Sadik Qato, 85 vjeç. Isa Abazi, 29 vjeç. Flatar Zenelaj, 64 vjeç. Eviola Broshka, 28 vjeç. Kristi Reçi, 24 vjeç. Seadete Lala, 79 vjeç. Diana Karanxha, Eduard Reçi, Shemsedin Abazi, në Kruj, kanë humbur jetën. Ariela Lala, 4 vjeç.